إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Allahu në madhruar e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhuruat më të drejtë as kush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Të ndëruar Lazar, nga mirësit dhe begatit e shumë të atë Allahut azza wa jall, është se Allahu i madhnuar ka sjellur rend dhe qetësi në mesin e rabëve dhe krijesave të ti. Dhe ne si njerëz, si banor të kësaj toke, e kemi të obliguar që në format të ndryshme të ruajmë rendin dhe qetësi, të kontribuojmë të jemi dobiprorës, të dobishëm në të gjitha aspektet e jetës tonë. Në anën tjetër, Allahu te bareke ve teala rregullimin e një vendi dhe një shoqërie e ka kushtëzuar me kushte të shumta dhe të ndryshme. Mirë po, padyshim se në qoftë se dëshëm të flasim për kontributin dhe mirësinë, por edhe në anën tjetër për rendin dhe qetësinë, dhe gjithashtu të flasim edhe për ndërtimin e një vendi dhe shoqërie, të gjitha rrugët do të na shpihen tek një emër. E ai emër është familja. Familja e cila pa dyshim ka një rol të madh në të gjitha këto drejtime që i përmenda. Nga se nga familja del individi i shëndosh, i cili është i edukuar që të bën mirë, të jetë i sjellshëm dhe i moralshëm. Nga familja del individi i cili kontribon për vendin dhe shoqërinë. Dhe gjithashtu nga familja buron e mira e çdo vendi. Islami ka kushtuar rëndësi të madhe familjes, andaj ka përcaktuar rregulla të shumta të cilat mundsojnë ndërtimin e mirëfillt të një shoqërie. Dhe në anën tjetër, na ka tërhequr vërejtjen dhe vëmendjen Allahu i mënduar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga shumë vese të këqija të cilat duhet i kushtojnë vëmendje dhe të cilat e rrezikojnë familjen. Dhe rrjedhimisht nga rrezikimi i familjes, të nderuar Lazar, rrezikohet pastaj edhe shoqëria, edhe vendi. Andaj ne jemi në fillet e ndërtimit të një vendi. Dhe padyshim se po ballafaqohemi me probleme të shumta. Dhe mjafton ai fluks i madh i njerëzve që po dalin nga ky vend, ato pamje të dhimbshme, padyshim të shoqëruara me mërzi dhe pikëllim, mjafton të tregon se në çfarë niveli të problemeve gjendemi. Përballë çfarë sfidave ballafaqohemi dhe se sa kemi të bëjmë ende që njerëzit që janë këtu të ndihen të sigurt të lirë. Problemet janë të shumta dhe sikur që e ceka, edhe shërimi i tyre fillon nga anë të ndryshme, por mendoj se në qoftë se ne e ndërtojmë familjen si duhet dhe edukojmë si duhet dhe kontribuojmë si duhet në këtë drejtim, padyshim se me lejen e Allahut të mënduar kemi bërë një punë të madhe dhe kemi ecur një hap përpara që shpresoj që të gjitha problemet tjera do të jenë më lehtë të kalueshme. A thua vallë sot familja jonë është rrezikuar? A rrezikon sot diçka familjen tonë? Dhe rrjedhimisht nga ky rrezikim pastaj a rrezikohet edhe shoqëria?
Mendoj se nuk duhet shumë të analizojmë e që dhvim të këpërgjigja, po, familia është e rezikuar, familia është në rezik. Fal Allahut nuk është e shkatruar, nuk guxojmë të themi se familia është shkatruar dhe është rënuar, ajo ende qëndron në këmb, por në këmb të dobta, të cilat çdo ditë po zbehen dhe po dobësohen. Po rrezikohet familja nga të gjitha anët dhe nga ky rrezikim po rrezikohet edhe individi dhe shoqëria. Prandaj dëshiroj që nga sot edhe në vijem të flas për një familje të qetë, për një familje të suksesshme. Si e ndërton Kur'ani një familje që nga ky institucion i vogël, nga ky organizim i vogël i brendshëm shoqëror, të ndërtohet pastaj shoqëria dhe vendi. A thua vallë çka e rrezikon sot më shumë të shoqërinë? Të shumtë janë ato rreziqe, të shumtë janë problemet, por që të mos marr shumë nga koha juaj, dua që ti përmendi tri rreziqe kryesore e që mbitohet ta ndërtoj pastaj edhe shtjellimin e më të tjeshëm të kësaj teme. Fillimisht mendoj të nderuar vëllezër se ajo që më shumëti sot e rrezikon familjen është mungesa e ndarjes së kompetencave dhe kryes së përgjegjësisë si duhet. A thua vallë çdo individ në familje e din çka i takon përballë familjes? A i din obligimet e familjes si duhet? Dhe e dyta, a i kryen si duhet me përgjegjësi krye familjari këto përgjegjësi? Në anën tjetër, edhe gruaja në familje, por edhe fëmijët që janë në familje, a i din përgjegjësitë e tyre si duhet? Dhe a sillen me përgjegjësi konform kësaj familje? Apo kemi një shturje dhe kemi një rënim të madhë në këtë drejtim kur bie fjale për përgjegjësitë? Ne zakonisht shpresojmë dhe kërkojmë dhe kemi dëshirë që të tjerët jenë të përgjegjshëm, që të tjerët i kryjnë detyrat për ballë neve. Ndërsa kur bie fjale për veten tonë, ne kemi dëshirë vetëm t'i gëzojmë të drejtat, por jo edhe me qef t'i kryjmë obligime që kemi ndaj të tjerëve. Prandaj nuk ka garantim të të drejtave dhe nuk ka lumturi për një shoqëri në momentin kur individi nuk i kryen obligimet dhe përgjegjësi që i ka, por ai pret që të tjerët mi kryen obligimet ndaj tij. Ai pret që dikush mi bëjë detyrat e shtëpisë, por ai jo, ai ka vakt, ai ka obligime të tjera kështu më dhan. Prandaj mendoj se rënimi i një sistemi të përgjegjësisë dhe kryerja e çdo individi të përgjegjësisë në familje është ajo që po rrezikon edhe familjen e pastaj po vazhdon edhe në shoqëri. Prandaj në shoqëri kur dalim, shumë kush na ka faj problemet tona, shumë kush na ka faj për telashet tona, por mës pakti ne e fajsojmë vetën tonë. Ndërsa Kur'ani na mëson ndryshe, na thot që përmirësimi dhe fillimisht kritika duhet filluar nga vetja e njeriut. Allahu xhallahu ala në shumë vende na porosit që ne t'i kthemi vetes tonë. Por edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ndërua Allahu thot kullukum ra'in o kullukum mes'ulun an ra'iyyati, çdo kush për juve është përgjegjës apo është kujdestar, ka detyra dhe ai do të mirret me pyetje për këto përgjegjësi dhe për këto detyra. Prandaj para se të shikosh çfarë obligime ka dikush ndaj teje, para se të shikosh çfarë detyra ka dikush ndaj teje, para se të shikosh atë ka faj dikush ty apo jo, shiko ti një herë fillimisht në veten tënde, ai ke kryer detyrat e tua si duhet, ai një përgjegjësitë tua si duhet, ai ke kryer obligimet si duhet e kështu me radhë. Dhe nëse në familjen tonë ne e instalojmë përgjegjësinë dhe e instalojmë ndërgjegjen e kryerjes së obligimeve, mendoj se pastaj edhe në shoqëri, edhe përballë vendit do të jemi të tillë. E dyta që e rrezikon familjen sot në rrugëzor është edhe përhapje e shumë veseve të shëmtuara, të cilat janë sikurse krimbat, janë sikurse viruset, të cilat nëse nuk evitohen dhe nuk luftohen si duhet, ato e hajnë trungun e një peme dhe rrjedhimisht nga kjo edhe e rënojnë. A nuk është përhapur në mesin ton egoizmi dhe individualizmi, që çdo kush ta shikon interesin e tij personal, çefin e tij, kojtën e tij, kënaqësinë e tij, edhe pse kjo pastaj është në llogari të mirësisë dikujt tjetër, edhe pse kjo është në llogari të qetësisë dikujt tjetër, edhe pse kjo është në llogari të sigurisë dikujt tjetër e kështu me radhë. Fatkeqësisht sot jemi shëndruar
në njerëz që shikojmë ta kryjmë punën tonë dhe qefin tonë, pavarësisht arënohet me këtë fqinsia me diken, shoqëria me diken, miqësia me diken, apo dhe në përësi arënohet vendi. Dhe kjo rrezik i madh që duhet të largohet në qovë se dëshirojmë familje të shëndosh. Ta luftojmë egoizmin dhe individualizmin, ta luftojmë zilin dhe urrëtjen, ta luftojmë çdo dukuri negative në familje, që familja të jetë e pastër nga këto vese, dhe kështu pastaj ti ofrojmë shoqërisë një model se si duhet të jetë edhe shoqëria në përgjithësi. Të ndërua vëllezër, nuk kemi mundësi të çojmë për dukurit negative në shoqëri, në qoftë se ato bazën e kanë familjet tona. Nuk mund të ankohemi për mungesën e moralit, në qoftë se edhe ne i kontribuojmë mungesës së këtij morali. Nuk mund të ankohemi për urrëtie dhe zilim mes neve, në qoftë se edhe nga ana jon bëran diç nga këto vese të këqija. Prandaj mendoj se përhapja shumë veseve që duhet të luftohen është ajo që sot e rrezikon familjen. Dhe sikur që e ceka janë të shumë të rreziqet, por dua që nga ky prezantim fillestar të tregoj se sa është e rëndësishme të mirem me këtim dhe sa duhet t'i kthemi vetes tonë dhe familjeve tona çdo kush duke i kryer obligimet e shtëpisë si duhet, çdo kush duke e marrë përsipër një barë të një faji e jo duke ja hedhur njëri tjetrit, nga se në shëtitin e fajit nuk ka shërim, por ka zërim dhe përhapjet e tij. Allahu na uzot në rrugën e drejtë dhe Allahu na ruajt familjet tona dhe Allahu xhallahu ala na ruajt shoqërinë tonë dhe vendin tonë. Kërkoni falen nga Allahu, nga se Allahu është falës dhe është mëshirues. Elhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tammu taslim ala khayri khalqillahi ajma'in nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa men tëbiahum bi ihsan ila jomit din. Dhe rëziku i tre që dua të përmendi sot është ofrimi i modeleve të dëmshme për familjen tonë në gjdo aspekt. Shikoni për shembul mundësin e pa fundme të qasjes së fëmijëve tonë të rinis në internet apo në format të ndryshme ku atje prezentohen modele të ndryshme agresive, të dhunshme, të pamoralshme, në format të ndryshme, ku shumë rral tash sot baba është shembull për fëmijën. Shumë më shpesh një fëmijë e adhuron sikur se po i thonë, e ka idol më tepër një figurë jashtë shtëpisë së tij, një figurë me model tjetër, ndërsa nuk e ka model babën e tij, nuk e ka model mësuesin e tij, nuk e ka model hoxhin e tij e kështu me radhë. Në anën tjetër, përhapja serialeve të ndryshme, të cilat prezentojnë një model që është në kundërshtim me modelin e familjes tonë, me kulturën tënë, ka bërë që fatkeqësisht të ndërua Lazar, apo të huazon modelet e tila, dhe si pasoj e këti huazimi të rënohen familjet, nga se kanë filluar shturet e ndryshme të moralit dhe formove të tjera të shturjes, pikrisht për shkak se mungon modeli adekuat i ndërtimit të familjes. Kush sot e ka model familje të kaluarës, nuk po them se ka qenë përkryer, ka pas gabime dhe duhet të përmirësohen, por në përgjithësi, a nuk është për të krenuar me familjet tona në të kaluarën? Për moralin që e kanë pas, për dashurinë, për respektin, për mikpritjen, për mirësinë, për bujarinë, a nuk kanë qenë gjitha këto të rënjosura në familjen tonë të kaluarën? A nuk i kanë mbjellur tradita jonë të gjitha këto? Padyshim se po. Ku është sot kjo familje si model dhe kë e kanë familje tona sot si model? Prandaj ne duhet që të ofrojmë modele të shëndosha, modele që sjellin moralin, modele që sjellin besimin, modele që sjellin bujarin, mirësin, mikpritjen, e gjitha ato që kemi qenë prijes, jo vetëm në rajan, po edhe më tutje për të gjitha këto të mira. Prandaj e rrezikon sot familjen tonë ofrimi i modeleve të shumta, qoftë fëmijëve tanë, apo qoftë edhe udhëhecve të familjes, babës edhe nonës. Shumë filma që fëmijët tanë shikojnë, të ndrua lëzër, madje dhe vizatimor, janë të mbushën me dhunë dhe agresivitet. Pastaj që ditemi pse ka rahje në shkolla, aje ka marrë dikun këtë model, dhe e zbatën pikrish si duhet në rrugë dhe në shkollë.
Nuk ka mundësi të ndalit dhuna në shkolla në qovë se fëmiju ushqet me dhunë shtëpinë e ti. Duhet që në familje të ushqet me paqe dhe dashuri e që të reflektojnë pastaj kështu në rrugë, e kështu me radhë. Prandaj, mungesa e modeleve, apo edhe rënimi i më të tjeshëm i modeleve ideale që kemi pas të kaluarën, rrezikojnë familjen tonë. E për gjitha këtu të të mundojmë që edhe në vijim në të ardhmen të flasë se si ti evitojmë këtë rreziqe, si të ruemi dhe si të ndërtojmë një shtëpi të shëndosh, një familje të sukseshme të lumtur, që me lene Allah të manuar nga familje tona pastaj të ndërtojt shëqëria dhe nga familje tona pastaj të ndërtojt edhe vendi dhe shteti jonë. Allahu arruajt familje të juaja dhe Allahu gjellewala bëf që knetsia dhe preja tjetë nga familja e të derdhët pastaj edhe në shëqëri. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيذكم لعلكم تذكرون. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله.